Partia Demokratike në kuadër të hartimit të programit qeverisë, si dhe në kuadër të turit që po zhvillon në gjithë Shqipërinë, është ndalur në qytetin e Shkodrës në prezantimin e programit për shëndetësinë. Kryetari i Partisë Demokratike të Shkodrës, Ramiz Çobaj, gjatë fjalës së tij, vlersoi angazhimin e Partisë Demokratike e aq më tepër rëndësinë e këtij programi që i serviret qytetarëve. Platforma, programi i ardhshëm i Partisë Demokratike, ju do e shihni, do jepni përshëndetësinë sigurisht. Do jepni mendimet tuaja, vërtetjet, sugjerimet dhe sigurisht ky cikël që do qarkullojnë gjithë Republikën në përgjitha rrethet, do mlidhen vërtetjet, sugjerimet dhe do dali, besoj, një produkt që do shërbej si bazë, si themel për programin e ardhshëm të qeverisës së Partisë Demokratike që unë shpresoj që është shumë i shpejtë në zbatim. Për të prezantuar këtë program, ka qenë kryetari i grupit të punës për shëndetësinë Partinë Demokratike, Tritan Sheu, i cili vlerësoi këtë program si zgjidhja problemeve për shëndetësinë shqiptare. Ideja jonë dhe vizioni jonë është krejtë ndyshëm nga i qeverisje së majtë të kësaj periudhe në disa element. Së pari, ne bazojmë reformën shëndetësore dhe zhvillimin e sistemit shëndetësor shqiptar në një bashkëpunim të ngushtë midis organeve drejtuese të një vendi, të Shqipërisë në këtë rast, dhe personelit të sistemit shëndetësor shqiptar. Nuk mund të ketë reformë shëndetësore në vendin tonë nëse personeli shëndetësor, kush do të qoftë ai, në gjithë dimensionet e tij, nuk e ndjen veten pjesë, nuk është i motivuar për të marrë pjesë në të, nuk e kupton, nuk e percepton, nuk është aktor. Së bashku me personelin shëndetësor do ndërtojmë shëndetësinë shqiptare me principet e një vendi i cili synon që shumë shpejt të jetë pjesë e bashkimit evropian, pra do ndërtojmë një sistem shëndetësor të pajtueshëm me standardet, me nivelet, me kërkesat e asaj familje ku ne aspirojmë të shkojmë. Jo vetëm nuk e kanë zhvilluar sistemin shëndetësor shqiptar, por përkundrazi e kanë thyer mbrapsht. Shumë mbrapsht. Dhe ne duhet vendosim pikërisht edhe dinjitetin e personelit shëndetësor shqiptar, vlerat e tij, duke vendosur atë aty ku i takon, jo vetëm thjesht si pjesë e sistemit shëndetësor shqiptar, por në sytë e popullit në tërësi. Partia Demokratike prej disa javësh ka nisur prezantimin e programeve në disa fusha të ndryshme, qoftë në taksat, bujqësin, ndërkohë që tashmë vëmendja është përqendruar tek shëndetësia, ku do të merren edhe sugjerimet në gjithë vendin.